Petrit Vasili në një konferencë për shtyp nga Selia e LSI është shprehur se gjithë mënyra se si është përballur pandemia është bazuar mbi spontanitetin dhe mos kujdesin e duhur nga qeveria e Ramës. Të nderuar qytetarë e qytetare, situata e pandemisë sigurisht po shkon në një rrugë të cilën nuk do të donte kërkush që ta shikonte të tillë. Pasi rastet e reja sot siç e keni konstatuar janë 117. Pra duke krahasuar me pikun e pandemisë, pra 28 raste të arritur në prill, disa muaj më parë, kemi një rritje me 400% të rasteve. Është shumë e qartë që i gjithë mënyra se si kjo pandemi është administruar që nga fillimi, ka qenë e gjitha e bazuar mbi spontanitetin, mbi mosmarrjen e masave efektive, mbi mos vlerësimin atyre hapeve domosdoshëm të cilin bëjnë të mundur që të kesh një situatë në kontroll dhe të kesh mundësi të dalësh me sukses prej saj, dhe një seri mos veprimesh të rënda, siç ishte mos testimi, mos përdorimi maskave, pasi në fillim që e vetë pikërisht kryeministri i vendit që tha që maskat nuk duhen përdorur, mos sigurimi respiratorëve në kohë, përqendrimi i gjithë problematikës vetëm tek numri 127, mos aktivizimi i mjekëve të shëndetit bashkësor, mjekëve të familjes, pra një armatë tërë të shpërndarë gjithë vendin, për të pasur sa më parë në evident situatën, dhe mbi të gjitha mos pajisja gjërësisht me mjete mbrojtëse, e strukturave mbrojtëse spitalore dhe bashkësore, pasi vije pare zjarrit ndodhet atje ku është kontakti i parë me çmurin, e ku via fundore, sigurisht ku betejë bëhet mjaft më e fortë, është pikërisht në spital, u ngatruan me njëra tjetër dhe mjekët që janë vinë parë në kontaktin e parë mbetën tërësisht të pambrojtur derisa u sugjeruan dhe banalitete të tilla që të improvizonin vetë maska duke prerë çarçaf e duke dezinfektuar duart me raki. Kjo situatë dhe ky spontanitet e papërgjegjshmëri ka prur pikërisht këtë situatë të re. Nuk është e vërtet dhe nuk ka asnjë të dhënë shkencore profesionale që të mbështesë faktin që meqense Shqipëria filloi hapjen, ndaj dhe rastet u shtuan.